Një nga hyrjet kryesore të Tiranës që lidh veriun e Shqipërisë me kryeqytetin ka nisur të pajiset me ndriçim dhe bariera ansore metalike. Punimet që po kryen u inspektuan nga kryetari bashkisë Erjon Veliaj, i cili tha se projekti synon urbanizimin e zonës. Sot fillojmë një projekt i cili vendos mbi 115 shtylla ndriçimi me 210 ndriçues, të cilët kontribuojnë që të kemi një zonë totalisht urbanizuar, edhe pse Lapraka është mbajtur si bastion i djathës, ka pasur investimet më të ulta. Nuk është bastioni i majtës, por ka investimet më të mëdha. Do të thotë që kemi një frym të re në Bashkinë e Tiranës, që nuk i ndajmë njerëzit në 90 njerëz. Këto filmime ju shpërndan medias nga zyra e shtypit e bashkisë, ndërsa kryebashkiaku u shpreh se sulmeve politike do t'i përgjigjet me punë. Unë e di që jemi në prag të fushatës, edhe Bashkia e Tiranës është bërë sot epiqendra gjithë goditjeve nën brez, goditjeve politike, shpivjeve dhe rrenave, po unë them në fund ditës kur mbarojnë gjithë llafet, ngelet vetëm puna. Dhe unë besoj për këtë do të krahasoj dy modelet, modelin e punës dhe modelin e gjumit, nuk ka as nevojë të kujtohet se si ishte Tirana një vit përpara kur flihej gjumi. Mjafton të krahasoj kur kalohet kufiri nga Kamza në Tiranë për të kuptuar se ku punohet edhe ku flihet. Ky segment rreth 2.2 kilometër ndan Tiranën me Bashkinë e Kamzës. Hera e fundit që ka patur rrjet ndriçimit rrugor ka qenë viti 2005, kur për një periudhë 6 mujore i tërë rrjeti u dëmtua.